E shifni këtë objektin këtu, është 200 metra katror, jemi në Unazën e Kënetës. Shikoni pak. Qeraja është 1 milion e gjysë lek. Ky është momenti që ju që ju intereson mund të merrni një objekt me qera. Shikoni pak nga mrena. Shikoni pak. Për biznese të ndryshme është 200 metra katror. Super, super, super dyqoni mall. 1 milion e gjysë don pronari n'muj. Ja ku është dhe Gjoni, se po e kërkoj edhe s'po e gjeja. 200 metra, ambient për qera buzë rrugës, Unazës Kënetës. Shumë kërkesa kemi pas. Bajën e paska kjo Gjono. Bajën e tregut. Të dashur, po, të dashur shokë dhe miq, ne e dim që do ta japim këtë, është mes rrugës Unazës Re. Po, zonë e Kënetës, Unazës Re, përballë karburant Boil. Bravo, përballë karburant Boil, ja ku është karburanti, këtu. Ja. Ose të Grand, përballë Grand Bregdet. Kështu që investoni çuna, kapni momentin, kapni venin për biznes. Ciao gjithëve. O Gjoni. Do jepet shpejt kjo. Jo ku jepet rrugës. Shi vëlla, shi. Shi. Do të ka dokumente. Pa dokumente më burr. Po ku ka pa dokumente? Ja, shi. Ciao gjithëve. Suksesi për të marrë.